Ja, ku jemi me arkitekten ton të preferuar, Jona Aga. Mirëdita, mirë se erdhe. Mirëdita, mirë se u gjeta, sërish. Ne do të kalojmë sot nga këndi i ambienti i ditës, siç e quajtëm, do të futemi në ambientin e natës, në dhomën e gjumit, aty ku 90% e jona duhet të ketë ambientin e shplodhjes, po pastaj janë edhe familjet që ndoshta duhet të zgjojnë natën për fëmijët e tyre, kështu që nuk e di nëse ke menduar edhe për këtë jona në fotot që ke sjell sot, apo je përkushtuar vetëm atyre që duan e shohin dhomën e gjumit si një moment relaksi dhe shplodhjeje. Atëherë, pjesa e dytë dhe më e rëndësishme që neve mendojmë për arredimin e një apartamenti është zona e natës, pra është pikrisht dhoma e gjumit. Dhoma e gjumit është klasifikohet në dhomë matrimoniale e një çifti, ose dhomë gjumi për fëmijët. Sigurisht që jemi munduar të arredojmë më tepër dhomat matrimoniale apo për fëmijë të rritur, duke qënë që periudha e rritjes së një fëmije kryesisht zhvillohet në dhomën matrimoniale, meqense e prekëm pak më parë. Kështu që deri në një farë moshe të caktuar, neve shqiptarët i mbajmë fëmijët në dhomat tona të gjumit, ashtu siç kam bërë edhe unë. Deri në një periudhë moshe. Ti kur e projekton atë dhomën, e sheh që diku aty do të ketë edhe një hapësirë të vogël për një djep apo për një krevat, fëmia po patjetër të flë komode edhe pranë nëse vet për të kujdesur dhe për të pasur aksesin pranë krevatit. Un kam sjell sot në fakt disa imazhe të koncepteve të dhomave matrimoniale. Kam sjellur në fakt edhe një imazh të një dhome shumë të vogël fëmijësh, po. Është minimaliste, domethënë dhomë të vogël se ajo nuk kam projektuar ndonjëherë dhe nuk kam parë ndonjëherë. Sa metra katror është përpara se të vim në imazh që ta shpjegojmë edhe me imazh, po është 7 metra katror. Është diku tek 2 me 3.5 3 për 2 fëmijë. Për dy fëmijë. Ah, kjo që ka vërtet e vogël. Është shumë e vogël. Domethënë në 2 metra gjerësi ti duhet të projektosh edhe krevatin, edhe dollapin, të kesh edhe një hapësirë për të kaluar. Domethënë është dhoma më e vogël. Do të mbrim. Do të mbrim aty, po le ta nisim nga imazhi që na shfaqur i pari në ekran. Atëherë, un kam sjell një imazh të një dhome luxury. Është një dhomë e kushtueshme, disi, duke e parë që nga konceptimi i tavanit, pra fillojmë nga lartësia deri në dysheme. Të gjitha gjërat janë luksoze, të shtrenjta, të mirë menduara dhe mbi të gjitha janë vendosur në vendin e duhur për të parë edhe anën funksionale. Pra, nuk kemi ndonjë gjë shumë të madhe apo ndonjë gjë ekstra që mund të vendosen në dhomat e tjera, është një krevat dopjo. Është king size. Është kemi dy komodina. Për masa më e madhe e një krevati matrimonial dopjo, po. Kemi përdorimin e një plake mermeri. Kemi edhe këto konturet e gipsit të bukurat, të cilat bëjnë thyerjen e plakës gipsit në fasadën e në kokën e krevatit. E gjithë pjesa e krevatit është e veshur me tapiceri. Jemi kujdesur që tapiceria e krevatit të kombinojmë me perdet, duke u munduar të gjejmë perdet e erta, të cilat do erësojnë dhomën, sepse kjo është koncepti që ti do shkosh në dhomë për të relaksuar dhe ambienti i dhomës duhet të jetë sa më i errët. Në momentin që ti shkon në dhomë për të relaksuar, sepse neve nuk shkojmë në dhomë, nuk e përdorim dhomën vetëm natën, mund ta përdorim edhe gjatë ditës për të fjetur. Po, për një gjumë të drekës. Po. Kemi gjithashtu edhe një garderob që në rastin konkret është e veçuar dhe e mbyllur me xham. Xhamin neve e kemi përdorur së fundmi si një ndër elementët më të preferuar të klientëve tanë, që na i kërkojnë shumë edhe në dollape, pra dollape tashmë nuk i duan me ato kapaket klasike që mund të jenë me dru, me melamin apo MTF, me materialet e drurit. Por i duan me xham. Unë jam kurioze për këtë pjesë, sepse nuk e kuptoj shumë mirë, a janë klientët që kanë këtë lloj kërkesa, apo ju që njihni trendet e kohës, edhe të se si ndryshojnë arkitekturat e brendshme, që ua sugjeroni? Si është?
Atëherë, ka klientë të cilët e kanë të bukurën në shpirt, e kanë të kultivuar atë konceptin e të bukurës, edhe gjithmonë hulumtojnë edhe shikojnë vazhdimisht, dhe normalisht na vinë me ide të sakta. Domethënë, un kam pasur një klient, kjo ajo domethënë imazhi i parë ishte i propozuar nga neve. Ndërsa një dhomë që do kaloj pak më vonë, është e propozuar nga klientja ime, domethënë ishte diçka shumë e zgjedhur dhe shumë e goditur, gjithashtu ishte edhe me loko, sepse është pjesë e dollapit dhe thjesht veshja është bërë me fasad xhami, që t'jetë transparente, por pastaj ajo varion, mund t'jetë transparente ose jo, mund t'jetë gold apo jo, fume apo jo, domethënë këto janë gjëra të tjera që se zgjidhen më vonë bashkarisht nga klienti, mobiljeri edhe arkitekti. Edhe një pyetje tjetër kam jona, sepse vërej që në dhomat që ti projekton mungon ekrani i televizorit, që për mua është ashtu siç duhet jetë në fakt, por me çka më vënë re pyetur parë nga eksperjenca, ka shumë njerëz që duan ekranin e televizorit në dhomën e gjumit. Në të shumtën e rasteve, unë gjithmonë e projektoj dhomën për të pasur përballë krevatit të gjumit televizorin, por klientët nuk e duan. Kanë filluar të mos ta preferojnë, sepse edhe koncepti i gjumit është që ti do shkosh për të fjetur, për të relaksuar, e për çfarë duhet televizori gjatë kohës që ty të zë gjumit duke parë televizor, nuk është e shëndetshme në radhë të parë. Dhe njerëzit duke pasur jetën stresante, gjithë ditën, punë apo lodhje, për çfarë duan të mbingarkojnë trurin duke parë edhe në ato orët e vona, përpara se të flën gjumë. Kështu që e kam pasur të sugjeruar në fakt nga shumë klientë që nuk e duan televizorin. Interesante. Një ndërta jam edhe unë vetë. Që nuk e do. Që unë e kam projektuar tek dhoma ime televizorin, por nuk më ka hyrë në punë, të them të drejtën. Mund ta kem përdorur një herë, dy herë për vajzën, sa për të thënë që kam televizor, por realisht do më thënë është diçka që nuk është funksionale dhe nuk është e shëndetshme për psikologjinë e njerëzit. A ja tek e kemi. Në këtë kënd këtu për shembull dallohet që këtu është një klient që e ka kërkuar, domethënë me domosdoshmëri atë pjesë, megjithse kam përshtypjen që me pak punë edhe mund të shkëputet nga kjo ide. E qartë. Ky është prap koncepti i një dhome moderne, luksoze gjithashtu, sepse mobiljet janë të veçanta, pra nuk janë koncepti i mobiljeve të drejta me ato këndet që jemi mësuar të shikojmë. Janë të gjitha të punuara, të detajuara, të gdhëndura, fasada e murit është e punuar me dhe e veshur, me veshje druri, janë bërë ato frezimet vertikale, gjithmonë në kokat në dy komodina, në dy ansoret e krevatit, vendosim dy komodina, me pjesën e ndriçimit, ajo ndihmon nëse ti don të kalosh pak kohë përpara se të zë gjumin duke lexuar një libër, që është goxha e shëndetshme përpara se të zë gjumi. Pastaj çdo gjë tjetër e dekoruar aty, është mirë menduar edhe ngjyra e kombinimit të faqes së murit, të krevatit, të perdeve dhe të gjithë aksesorëve që janë vendosur në renderat e paraqitura. Ky është pastaj një dhomë gjumi e një kliente që unë e përmenda. Është interesante se ne shohim si ka qenë dhe si është transformuar. Po, pra, kjo ishte faza fillestare që e kam gjetur dhomën e gjumit. Është propozuar të bëhen të gjitha ndryshimet fillestare duke filluar nga çelësat, prizat, ndryshimet etj. Është propozuar një mobilim siç shikohet edhe në imazh. Ideja ime fillestare ka qenë që të bëj me kapak, por klientja duke pasur edhe një shije të hollë, fine, më sugjeroi që ta kaloja dollapin, ta bëja me pjesën e xhamit, xhamave. Në fakt aty është gol, por gjithsesi përfundimi është fume, është i jo transparent, domethënë. Nuk duket. Nuk duket, po. Nuk është e thënë që duhet i mbani rrobat aq spalosur, aq mirë. Po. Po gjithsesi është dhomë gjumi të gjithë. Kjo është këndi Ballor.
Po, pjesa e fasadës te koka e krevatit, prap krevati këtu është i përdorur me tapiceri, faqa e murit është e veshur prap me material druri, janë panele druri ato, duke bërë atë lojën e këndshme që mos të duket komplet si një veshje me drua apo të ngjaj dom, është bërë ajo lojë e këndshme. Po, në dy ansoret janë dy braçeta gold, që të bëj kombinimin me pjesën e xhamit që është gold, etj. Është një hapësirë vogël që është një vend ku mund të lexoj një libër që nuk dëshiron ta lexoj në krevat, por të shkëputet edhe ta lexoj po tek dhoma e gjumit, sepse dhoma e gjumit kishte vërtet hapësirë të mjaftueshme për të krijuar edhe vendin e magazinimit, që është dollapi, vendin e fjetes edhe një vend për të lexuar, siç shikohet edhe në imazhin për katës. Kemi përdorur prap ato shinat e ndriçimit, siç i përdorim edhe tek pjesa e zonës së ditës. Kemi bërë disa kanale sa për të bërë atë thyerjen e tavanit gips. Sipër, edhe një ndriçim LED të fshehur për të dhënë atë hjezimin te koka e krevatit dhe për mos të vrarë syrin spoti që ty të bjen sipër nga tavanin, ndërkohë që ti je duke fjetur apo... Bukur, më pëlqeu. Mund të vazhdoj me një imazh tjetër që shpjegon një tjetër... A, ja, ku është një doma... Gjumi, do më thënë, doma e gjumit më vogël që unë kam projektuar. E historisë jo. Po, që është një domë shumë e bukur në fakt edhe është bërë me shumë dashuri. Fantastike. Për dy beba, një bebë të vogël djalë dhe një vajzë pak më të madhe, do më thënë... Vajza fle lart? Po. Duke qenë se fëmija i vogël ka nevojë të ri në lartësi më të ulta për të evituar këto rënjet apo incidentet që ndodhin me fëmijët e vegjël, është krijuar ai kënd i vogël që i duhet vajzës për të studiuar. Është krijuar ajo mini dhoma e vogël për vajzën dhe për djalin. Po ka vend për magazinim, ka vend për magazinim, për bibliotekë, për studim, domethënë të gjitha gjërat e nevojshme janë në këtë dhomë. Edhe pse dhoma është e vogël. Patjetër. Kjo është gjithë puna e një arkitekti, asaj çfarë neve bëjmë, ideojmë. Sado të vogla dhe të vështira të jenë hapësirat. Jona, kjo pjesa këtej majtas është si ka qënë? Po, jo, kjo është gjatë punimit. A, gjatë punimit. Gjatë punimit të mobiljes që neve kemi projektuar, ndërsa kjo është pjesa tjetër që neve kemi renderizuar. E qarta është britare? Bashkimin për po. Është një dritare vogël. Edhe perdet pastaj që janë gjithashtu të zgjedhur me shumë shije, sepse janë në ngjyrat e dhomës, edhe i përshtaten si vajzës dhe djalit që rrinë që jetojnë në atë ambient. Okej, bukur. Mund të vazhdoj me një imazh tjetër? A, kjo ishte? Po. Çfarë duhet të kemi në parasysh kur shkojmë për të kërkuar projektimin e një dhome gjumi? Së pari duhet të jetë klienti i qartë se çfarë kërkon në dhomën e gjumit. Duhet të specifikojnë gjininë, se për çfarë duhet dhoma e gjumit, pra sepse neve nuk mund të projektojmë dot një dhomë gjumi të një vajze, ashtu siç mund ta dojë një djalë. Në rastin që po kërkojmë një dhomë gjumi për fëmijët, po thua. Për fëmijët. Okej. Domethënë duhet të specifikojmë gjininë. Nëse jemi për dhomat matrimoniale, duhet të jemi të qartë se çfarë duam. Duam një dhomë komode, duam një dhomë luxury, duam një dhomë thjesht funksionale dhe të duket bukur estetikisht. Pra, domethënë duhet t'i qartësojmë edhe buxhetin fillestar, apo çfarë neve duam të investojmë në dhomën tonë të gjumit, dhe çfarë kemi gjërat më të rëndësishme si funksione që duam të... Bukur, aty ku do t'ishte e mundur, të ndahej fjetja nga magazinimi, pra dollapi, nga krevati. E sugjeron, është më mirë që një dhomë gjumi të jetë vetëm një dhomë gjumi, edhe pastaj garderoba të jetë mundësisht e ndarë më vete, do të ishte shumë luks? Po. Nëse hapësira do ishte e mjaftueshme për të krijuar një garderob enkas për magazinimin, neve sigurisht e sugjerojmë edhe e projektojmë. Ja tregojmë mirë klientit, pastaj dëshira e klientit është nga më të ndryshmet, mund të duan edhe në dukje atë gjë. Por gjithsesi neve e sugjerojmë gjithmonë që garderoba të jetë më vete nëse është hapësira e mjaftueshme dhe pjesa e fjetis të jetë më vete.
Jona Aga, faleminderit. Shumë kënaqësi të kem në studio çdo herë. Edhe për ju, në fakt, sugjerimi është të shkoni me ide të qarta tek arkitekti, tek specialistët e kësaj pune. Faleminderit edhe një herë. Mos u largoni, kemi ende për t'ju përcjell.